Territori i qytetit e Ulqinit është shumë i pasur edhe me vlerat të trashëgimisë kulturore dhe shpirtërore. Është një deg, ndoshta e pashfrytzuar për zhvillimin e turizmit kulturor. Njëri ndër emrat shumë të njohur të turizmit, Ciceroni i cili në vite me radhë, ndoshta edhe dekada, e ka ushtruar këtë profesion, Zotri Ismet Karamanaga, kryetar i shoqates Kalaja. Zotri Ismet, sa është i zhvilluar turizmi kulturor në Ulqin edhe cilat objekte do të mund të filtroshin ose të finalizoshin për të mbushur këtë ofertë? Së pari dëshiroj të përshëndes të gjithë mesafirët të cilët qëndrojnë ende në qytetin tonë, të gjithë qytetarët tonë, teleshikues të televizionit të utonë, mendoj se është pytje në vend, edhe mendoj se i keni thanë shumë gjërë vetë ju në pytje në juj. Sa është, mendoj se nuk është në një mast mjoftushëm turizmi kulturor i dhanur në ofertën tonë, kishe me thanë turistike, sepse në këtë qytet disponon me një kulturë në trashëgimi 2500 vjeçare të vjetër, tu ka shumë përmendore kulturo-historike të cilët flasin për një kulturë të bujshme, të qyteti duke folur duke parë kalanë tonë natërishë shëkullore dhe jashtë Kalaje ka shumë përmendore tjera të cilit datojnë që shme kohën e Romakve, kohët e vjetrë të Ilirëve, të në thanë të pasardhe tanë, por ka shumë përmendore të mbretërisë otomane të cilit ende egzistojnë të këtu. Mendoj se xhamijet, si xhamija e Pashës, e mbrojtën nga shteti, nga Cetina, të në thanë për si enti, nga enti republikan për mbrojtët të monumente të kulturës nga Cetina, Hamami, Posaçëm, i cili është tira, në këta vise këto, dhe shumë xhamire tjera, pesë janë në qytetë të cilit gjindën sëtë në këtë mile, mendoj se janë, nuk janë mjaft të shfrytzuar për ofertën turistike. Ne, kur kam punuar në shkollë, kemi organizuar dhe ende organizohet në shkollë një kembim ndërmjet Baden-Württemberg dhe Ulqinit me nxënësat të cilit unë, si shoqërues dhe pa laft një shoqërues më të mirë në Maltëzi, i shoqëroj për çdo herë nxënësat dhe tash e kam ndjenjen se do të vinë të nxënësat dhe ne gjithmonë hyjmë në xhamia dhe në kishë dhe natyrisht në përmendore të tjerë të cilët i takojnë Ulqinit ta. Me qenë se fatë që i keni punuar një kohë të gjatë si Ciceron, si janë kërkesat e vetë turistëve dhe si veprohet në qendra tjera të ngjashme si që është Ulqini, ofrohet aty në kanë në sofrën e tyre të ofertës turistike edhe objektet trashëgimisë kulturore? E kanë shumë, pytja është në vend, e kanë shumë matë madhe se tek ne i napin kujdes matë madhe, një kujtës të pesan, pësachëm të veçan, do të thëmë, në kotor një shoqërus nuk mot me hynë, që se s'ka beqin e Republikës e me shoqëru, në kalanë tonë mot me hynë, kur shdo pas, një farë licenze edhe me i shëtit në për kalanë tonë. Duke thanë se ne në kala është si përmendore kulturo-historike nuk është mjaftë. Ekziston një pjesë që e quajmë në Shkalaje ku gjendet muzeu mi sot, është një pjesë e madhe e Kalas e dëmtuam, ne kemi letrën e entit republikan nga mbrojtja e monumenteve të kulturës nga Cetina në të cilin ingjerencë gjendemi na, por ne jemi në komunën e Ulqinit dhe ne unë si kryetari i një shoqate multietnike qeveritare e cila lufton për mbrojtjen e Kalas duke radhit Kalan në mbrojtjet e UNESCO-s, mendoj se largohemi për çdo ditë duke ndërtuar në mënyrë të cilit nuk janë me leje në Kalan tonë. Dhe për të mendoj se duhet një vëmendje të posaçëm të kujdeset kuvendi komunal dhe të kenë kalan në një vëmendje të posaçme, shka të thotë, për kala duhet të dahen mjetet të planifikohen në bugjetit të komunit, e jo, më shkojnë një smet karmanaka me shtridorin që me kërkua me ndërtu të ishka në kala. Për të radhitu në mbrojtit e UNESCO, ne kemi pas vite me radhë për krakjen edhe nga shteti i Malit Zi, dhe më thanë nga zotri Milo Gjukanoj që kur ka qenë prezident, ne i kemi marrë disa hapa, për ju nuk mundeni me ba asgja në qofse ju nuk keni plan programe, në qofse ju s'keni tualat me të cilet. Shpesher kam konkuruar në komunë dhe kur nuk mi kam nap mjetet për kala. Edhe ndoshta ishë mirë se si kanë apse këshin tani kamaris me të karmanaka pare për veti. Keni pas shfaqur shqetësimin se në disa rrugë të kalas, madje kalorësve u kërcnohen disa mure të cilit janë si pasoj madje dhe tërmetit e vitit 1979, janë evituar ata? Unë mendoj se janë të evituar dhe ende edhe sot ekziston rrezikshmi për kalimtarë dhe për turista, për fëmiton të cilit për të ditë shkojnë në shkollë, duke i kaluar në për të rënoja. Ka kalu një kohë gjatë, tërmetit kanë filluar prep, njëzit duhet të kuptojnë se nuk munden me bajt ata shpijat të cilit janë të rënojnë
e cilët ende ekzistojnë rrezik shumë se mundet më ekzistojnë mundet ndoshta nuk është mirë më ndodh diçka që me marr masat të cilët ne i kemi shkruar si shoqat, ne i kemi shkruar shumë herë dhe nëpërmes nëpër mass media, nëpër televizion gjithsesi kanë biseduar, kanë folur dhe i kanë lut pronarët, të cilët i kanë marr parët të hollët në atë kohë për tërmetit të parë të pak thujër atëherë që më në ishdu pasojt të tërmetit. Ende ka virane, si të shojmë na, ende ka rrugë në të cilët nuk mund të mu kalu ose kaluat me fështirësi. Dhe për te mendoj se është koha e fundit që shtetit të interesot më atë për kala, po së qërishme edhe në këtë, por gjithështu edhe për përmendore të kulturës tonë të cilët gjinde në se cilin hap, unë e kam thanë gjithmonë në prospektet të cilët i kam themeluar, i kam shkruane në librën time, se kjo është një pikë arit, kishëm e thanu, në një orient në përëndim, në mes dhe nuk keni kërket një qytet, një qytet si është qyteti jonë me gjamia, me hamame, me përmendore, jashtë zakonisht të cilë t'i vlerësojnë atë t'i huajt më shumë atë e përset ne. Dhe të Karamanaga, pikërisht, ndodhemi para një objektit që ka një vlerë shumë të pasashme, edhe ky është? Kjo është tyrbja e fanve, ashtu quhet, unë mendoj se kjo është një, unë kam folur shpesh në televizion dhe e kam shkruar në librin tim. Kjo është tyrbja e fanve, daton për 1719, mendohet se me 1571 kur kanë ardhur Osmanët në këta vise, dini se kanë gjetë të popullin të cili ka kalu në tërish në një fejë tjetër, por me 719 Venedikësi, i cili për dytit herë kthehet këtu, sepse mbretri otomane duke kanë hapa aq vlerësim të madh ulqinit dhe për te është marrë 200 vjetë ma vonë gati dhe ka pas një garnizon një arsë zakonisht të vogël në kalanë tonë, atjene pe 800 ushtarë ndërmjet cilëve kanë qenë arhitektët cilët i kanë ndërtuar të përmendoret dhe për zdytit herë vinë me 4 velenia të mëdha dhe mundohen me robru për sëri ulqinin. Duke parë se sa rrezik ekziston për ulqin, qytetarët vendosin që me quk të vlazër për familje fane që me bashkëbiseduar me mujtë që mos me urdzu qyteti jonë. Mirë po këta i në trastim, thot, të shvërton legenda, ja prejnë krejnët këtynët të cilë qkojnë me një sanal të vogële me një vel të bardhë dhe kur e shofin Venedikësit se këta kapin krenje dhe ecin, është të thotë legenda, dhe vinë e binë këto, është të ishtë si pas traditës të vinë e dërvizhe me undërtuar vorin këtë vend. Por është interesant se këtë tyrbe është e fort, thojnë, këtu vinë të gjithë konfesionet, i luten gjithse kushe hëthë të shka ose nëzdi një qiri, kja ishë rralë se nizën qirin të ke mëslimanit, i shifë një këtë përshdonat, mendoj se tyrbja ruhet e ndësot, dikure ka rujt familia pe Iran e Truma, pas të e ka marrë familja Peku, sot e runë një zotri me një kujdes të posaqë me shifni se është e pastër, të ndrohen havlijet, a thu se është e tradita e dikurshme, njerëzit mendojnë se mund t'i ndimojnë dhe ndoshtë dhe i ndimojnë të kuj, dhe ka shumë njerëz të cilë shpresin e fundit e kërkojnë të në këtë tyrbën tonë, tyrbja ka një emën të posaqëm, tyrbja fanve, këtu më rapanesh gjindët ndërtesa e cila është ndërtumën me Gurt i Kalas, duke u hekur Gurt i Kalas me 1822-n, shtëpia e plamencëve, e cila dikur është ndërtuar në vendin e tyrbe, por thojnë se në gjumi ka ardhë diçka dhe një zë e cili e ka tërhek me këtë shpinë ma mrapa, dhe kështu legendën të cilën e kanë respektu edhe komunistët në kohë, tyrbja ka me të si e shifni këtu, ne mendojmë se është bukur të ruhen dhe kultivohen në vlerët si që është tyrbja jonë këtu, ne duhet i respektojmë, pa dyshim se në qofë se në këtë mërë i respektojmë, në respektojmë dhe në pronon ma përpara Evropa. Zëti Karamanaga, atëherë ju falenderoj, vërtet ishte kënaqësi pa tjetër që do dalim edhe atje. Edhe unë ju falenderoj ju, besoj se qytetarët tanë duhet të vizitojnë përmendoret kulturës të rike. Unë e shaf shpesh herë kur shëtis delegacione shumë ulqinakët të cilë gjindën me ta nuk vinë duke menduar se e din ose se interesen. Historia jonë është e bujshme, e fajshme, duhet të njohet se duke dit të kaluarin atëherë mund të luftojnë edhe për të ardhën. Falenderit. Falenderit edhe ju. Cili vend? Prishtina. Kryeqytet Shqiptarisë. Shqiptarisë nuk jeni kryeqytet.